Videos dhe transkripteve përkatëse në listën e provave materiale. Trupi gjykues miraton kërkesën për shtimin e dokumentit 129503 viz 12 dhe 129503 viz 12 viz TR viz ET, si dhe përkthimet përkuese në listën e provave materiale të mbrojtjes së Thaçit. Trupi gjykues urdhëron mbrojtjen e Thaçit që të dorëzojë një listë të rishikuar të provave materiale sa më shpejt të jetë e mundur, por jo më vonë se sa të premten 14 nëntor 2025. Këtu përfundon urdhri me gojë i trupit gjykues. Përpara se sa të sjellim dëshmitarin në sallë, trupi gjykues rikujton se parashtrimi F03532, në këtë parashtrim trupi gjykues autorizoi masa të caktuara sipas rregullës 107 për këtë dëshmitar, duke përfshirë që një, dëshmia e dëshmitarit do kufizohet në tema të caktuara që janë renditur dhe autorizuar në paragrafët 35 dhe 38 deri në 39 të të njëjtit vendim. 2. Fushëveprimi i marrjes në pyetje nga pala jo thirrëse do të kufizohet në pyetjet e bëra nga pala thirrëse dhe çështje të besueshmërisë. 3. Dëshmitari mund të refuzojë të përgjigjet pyetje për shkaqe të konfidencialitetit dhe 4. Përfaqësuesi i ofruesit shërbimit sipas rregullit 107 do të jetë pranishëm në sallën e gjyqit gjatë dëshmisë së dëshmitarit. Trupi gjykues nuk do të lejojë pyetje të cilat nuk demonstrohen qartazi se lidhen me autorizimin e dhënë për ofruesin e shërbimit sipas rregullit 107 dhe nuk janë relevante për çështjen. Kur të pyetet lidhur me këtë pikë, pala pyetëse duhet të jetë gati që të thotë se cilat janë pistat përkatëse të pyetjeve të cilat kanë të bëjnë fushëveprimin e autorizimit sipas rregullës 107. Zonja sekretare e seancës, ju lutem sillni dëshmitarin në sallë. Misetiq, zoti kryegjykatës, një çështje procedurale nëse mundemi. Gjykatësi, po. Misetiq, a është e mundur që të ndryshojmë edhe listën e dokumenteve të cilët do të përdoren për këtë dëshmitar tani që morët vendimin që video do pranohet në listën tonë të provave materiale? Gjykatësi, po, mund ta bëni këtë gjë. You can put the headphones on, and I'll be here. Good morning, witness. Mirëdita dëshmitar, dëshmitar mirëdita. Sure will now provide Zonja sekretare e seancës tani do t'ju jap tekstin e deklaratës solemne, të cilën duhet ta lexoni në pajtim me rregullin 141 paragrafi 2 i rregullores. Ju lutem hidhni një sy dhe lexojeni me zë. Okay. Conscious of the significance of my testimony, Dëshmitari, i ndërgjegjshëm për rëndësinë e dëshmisë sime dhe përgjegjësinë time ligjore, deklaroj solemnisht se do të them të vërtetën, krejt të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe nuk do të mbaj të fshehtë asgjë për cilën kam dijeni. Gjykatësi, faleminderit dëshmitar, tani mund të uleni. Regarding introductions, the parties and participants Sa i takon prezantimeve, palët dhe pjesëmarrësit mbase e panë që kemi një përfaqësuese të qeverisë së Kombeve të Shteteve të Bashkuara që ka ardhur për të marrë pjesë në këtë seancë dhe që ka lidhje me dëshminë e dëshmitarit. Ju lutem, prezantoni për proces verbal. Po, faleminderit, nderuar gjykatës. Unë jam Tera Gerard Serna, jam zëvendës këshilltare ligjore e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Hagë. Gjykatësi, në rregull. Besoj që e dini që ju kemi autorizuar që mund të përdorni kompjuterin tuar, por kjo është vetëm thjesht për të përdorur prej jush dhe nuk duhet të mbart asnjë material ose asnjë dokument për cilin do të diskutojmë këtu. Besoj që keni qartë, apo jo? Dëshmitar. Kjo dëshmia juaja planifikoj që të zgjas 2.5 ditë. Si kurse mund ta dini, e para do t'ju bëj pyetje mbrojtja e Thaçit. Më pas do t'ju bëjmë pyetje ekipet e tjera të mbrojtjes. Pasi të përfundojnë të gjitha ekipet e mbrojtjes me pyetjet e tyre, ZPS-ja do t'ju bëj pyetje. Pyetje mund t'i bëjnë dhe anëtarët e trupit gjykues. Mbrojtja e Thaçit ka vlerësuar se i duhen 3 deri në 4 orë për t'ju marrë në pyetje. Ekipet e tjera të mbrojtjes do përdorin pak a shumë 3 orë. ZPS-ja vlerëson se do të duhen 4 deri në 5 orë. Si lidhur me çdo vlerësim tjetër, ne shpresojmë që avokatët do të jenë efikas në përdorimin e kohës. Trupi gjykues mund të lejojë pyetje plotësuese në qoftë se do të përmbushen kriteret përkatëse. Dëshmitar, ju lutem jepini përgjigje pyetjeve qartë dhe me fjali të shkurtra. Nëse nuk e kuptoni një pyetje, lirisht mund t'i kërkoni avokatit ta përsërisë pyetjen ose thojni që nuk e kuptoni pyetjen dhe avokati do bëjë sqarimet përkatëse. Gjithashtu na thoni se cila është baza e njohurive, e fakteve dhe rrethanave për cilët do të pyeteni. Ju lutem gjithashtu flisni pranë mikrofonit dhe bëni një pauzë për 5 sekondash përpara se sa të jepni përgjigje për një pyetje dhe flisni me ritëm të ngadaltë për t'ju kapur përkthyesit. Edhe pse ne flasim në të njëjtën gjuhë, flasim në anglisht, ju do të përktheni në dy gjuhë të tjera, kështu që përkthyesit duhet t'ju ndjekin, duhet ta ndjekin e të gjithëve, kështu që është e rëndësishme që të flasim ngadalë. Gjatë ditës që do të jepni dëshmi përpara trupit gjykues, nuk lejohet që të diskutoni me askënd për përmbajtjen e dëshmisë tuaj me jashtë sallës së gjyqit. Në qoftë se një person në sallë të gjyqit ju bën pyetje lidhur me pyetjet tona këtu, ju lutem na e bëni menjëherë me dije këtë gjë. Nëse ju kërkoj që të mos flisni më, në qoftë se më shikoni që ngre dorën, ju lutem ndaloni së foluri. Këto udhëzime duan të thonë që unë duhet t'ju jap disa udhëzime. Nëse e ndjeni të nevojshme për të bërë ndonjë pushim gjatë marrjes në pyetje ose që të përsërisim diçka, ju lutem na e thoni këtë gjë dhe ne do bëjmë organizimet përkatëse. Së fundi vërej që ju sot jeni i shoqëruar në sallën e gjyqit nga një përfaqësues i qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Në këtë aspekt, trupi gjykues ka marrë një vendim paraprak lidhur me dëshminë tuaj, e cila do të jetë kufizuar në fushë veprim dhe përfaqësuesi që është në gjykatë sot mund t'ju ndihmojë lidhur me këtë. Nëse keni ndonjë dyshim sa i takon fushë veprimit dëshmisë tuaj, ju lutem na bëni pyetje ne për anëtarëve të trupit gjykues ose përfaqësuesja mund të bëjë gjithashtu pyetje. Tani zoti Misetiq do të filloj me pyetje për ju. Misetiq, faleminderit, mirë dita. Ambasador Hill. Në fillim fare mund të na thoni emrin dhe emrin e plot? Përgjigje, unë quhem Christopher Robert Hill. Pyetje, cila është ditëlindja juaj? Me 10 gusht 1952. Pyetje, çfarë shtetësie keni? Përgjigje, jam shtetas i Shteteve të Bashkuara. Pyetje, a është e saktë që ju jeni diplomat në pension, pra diplomat amerikan i dalë në pension? Përgjigje, po. Pyetje, a e mbani titullin e ambasadorit gjatë kohës së pensionimit? Përgjigje, po, kjo është e saktë. Pyetje, a mund të na thoni pak se çfarë formimi keni edhe çfarë diplomash keni marrë në karrierën tuaj? Përgjigje, po, patjetër. Unë kam diplomë në ekonomi, kam gjithashtu edhe studime pas universitare, kam diploma master nga kolegji i luftës për çështje detare dhe gjithashtu kam punuar për Departamentin e Shtetit për shumë vite, pra kam shumë karrierë dhe shumë vite përvoja me Departamentin e Shtetit. Mirë se filluam të flasim shumë shpejt, po kështu që do ju kërkoja që të flisim pak më ngadalë. Dëshmitare në rregull. Pyetje, ju tha që keni një diplom master në Kolegjin e Luftës Detare. A mund ta thoni se çfarë studimesh keni, cili ka qenë tema e studimeve tuaja në këtë kolegj? Përgjigje, kam studiuar për sigurinë kombëtare. Pyetje në rregull. A mund na thoni gjithashtu në qoftë se kjo diplom master ju ka dhënë juve njohuri lidhur me strukturat ushtarake dhe organizatat të tilla? Përgjigje po. Pyetje. Kur e keni filluar karrierën diplomatike tuaj, dëshmitar? Përgjigje, kam filluar karrierën diplomatike në shërbimin e punëve të jashtme në tetor në vitin 1977. Pyetje. A mund të na thoni se ku keni shërbyer në karrierën tuaj diplomatike përpara vitit 1998? Përgjigje, përpara vitit 98, unë kam filluar që të bëhem aktiv në shërbimin e huaj të Shteteve të Bashkuara në vitin 1977. Puna ime e parë ka qenë në Beograd, në Jugosllavi, në verën e vitit 1978. Kam qenë atje dhe kam shërbyer pra si staf diplomatik deri në verën e vitit 1980. Më pas jam kthyer në Shtetet e Bashkuara, në Departamentin e Shtetit në 1980 dhe kam shërbyer si nëpunës i Departamentit të Shtetit. Më pas kam qenë antar i stafit për planifikimin e politikave, derisa kam shkuar në Varshavë, në Poloni, në vitin 1983. Jam larguar në Varshavë në vitin 1985 dhe më pas kam shkuar në Seul, në Kore, në vitin 1985 deri në vitin 1988. Në atë kohë jam kthyer në Shtetet e Bashkuara përsëri, pra pasi mbarova shërbimin në Kore. Kam punuar për një kongresmen në kuadrin e Departamentit të Shtetit në periudhën nga 1988 deri në 1989. Në 89-ën unë jam bërë personi përgjegjës për Polonin. Ndërkohë në vitin 1991, në detyrën time të radhës, shkova në Shqipëri, në Tiranë, ku kam hapur ambasadën amerikane, e cila ishte mbyllur në Shqipëri që prej vitit 1946. Jam larguar nga Shqipëria, pra nga Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë, në vitin 1994, dhe në atë kohë u bëra drejtori për zyrën e Ballkanit në Departamentin e Shtetit, detyrë e cila kulminoi në pjesëmarrjen time në bisedat për paqe të Daytonit në tetor deri në nëntor të 95-ës. Më pas kam shkuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut në verën e vitit 1996. Në vitin 1998, ndërkohë që kam qenë ende në Republikën e Maqedonisë së Veriut, u bëra i dërguar i posaçëm për çështje serbe në Kosovë dhe i përfundova këto detyra në verën e vitit 1999. Miqësisht faleminderit. Do t'ju bëj një pyetje lidhur me këtë që sapo na thatë. Në detyrat që keni pasur në Tiranë dhe në Maqedoninë e Veriut, a keni pasur mundësi që të udhtonit në Kosovë ose të njiheshit me çështje shqetësuese në Kosovë në atë kohë? Përgjigje. Kosova ishte një temë shumë e madhe brenda Ballkanit, temë e rëndësishme, por në atë kohë nuk ishte vetmja çështje që diskutohej, sepse sikurse dihet kishte shumë luftra që ndërhynë me këtë çështje, duke përfshirë këtu luftën në Bosnjë dhe ndërmjet Serbisë dhe Kroacisë. Megjithatë, ndërkohë që kam qenë në Shqipëri, pra gjatë 2 viteve të punës time në Shqipëri, unë kam dëgjuar shumë lidhur me situatën në Kosovë. Nuk e kam vizituar personalisht Kosovën deri në maj të vitit 1998, kur mu kërkua që ta merrja përsipër si një përgjegjësi shtesë përveç përgjegjësive të tjera, të cilat unë i kisha si ambasador Shteteve të Bashkuara në Shkup. Pyetje, faleminderit. A u kthyet në Shtetet e Bashkuara në 99-ën dhe në qoftë se po, çfarë detyre ke mbajtur në vitin 1999 dhe në vitin 2000? Përgjigje, jam kthyer në Shtetet e Bashkuara në 1999-ën, më saktë në verën e vitit 1999. Në shtator të 99-ës u bëra drejtori i lartë i Këshillit Kombëtar të Sigurimit, drejtor i lartë për çështje të Evropës Juglindore, përkatësisht për Ballkanin. Këto detyre kam kryer deri në verën. e vitit 2000, pikë në të cilën kam dërguar në Varshavë, në Poloni, si ambasador Shteteve të Bashkuara atje. Pyetje, si pjesë e detyrave tuaja, si në shtabin e Kombeve të Bashkuara, e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. A ishte Kosova pjesë e portofolit tuaj? Përgjigje po. Pyetje, çfarë gjuhësh flisni ju? Përgjigje, ky është një funksion i cili ka ndryshuar, megjithatë më duhet të them që kam folur gjuhën polake në nivel bisedash, kam qenë në gjendje që të diskutoj në polonisht, serbisht, po ashtu kam folur dhe mund të flas edhe pak shqip. Pyetje, faleminderit. Ju përmendët që keni qenë përfshirë në bisedat e paqes në Dayton. A keni punuar me ambasadorin Holbrooke në atë kohë? Përgjigje, po. Çdo ditë. Pyetje. A ka qenë Kosova një prej bisedave, një tema e diskutuara në bisedat e Daytonit? Përgjigje, bisedat e Daytonit kanë qenë të përqendruara në përfundimin e luftës në Bosnjë. Megjithatë, çështja e Kosovës ka dalë në disa rrethana kur kishte qytetarë shtetas amerikan me prejardhje Kosovë, të cilët dëshironin që ne të trajtonim edhe çështjen e Kosovës. Megjithatë, vëmendja kryesore ka qenë atë kohë në krizën në Bosnjë, se për këtë kanë të bëj marrëveshja e Daytonit. Gjithsesi ne diskutonim lidhur me Kosovën, për shembull më kujtohet që kam pasur biseda të drejtë për drejta me presidentin Milošević në kontekstin e marrëveshjes së paqes së Daytonit, sepse dinim që Kosova do ishte çështje tjetër e radhës. Pyetje, ju sapo tha që jeni takuar me presidentin Milošević në atë kohë, domethënë në bisedat e Daytonit dhe më parë. A keni pasur mundësi që të takoheshit me persona ose zyrtarë të tjerë me rëndësi ose me peshë në Ballkan? Përgjigje, keni fjalën këtu për Kosovën? Pyetje, kam fjalën për Kosovën, Bosnjën, Kroacinë, Serbinë? Përgjigje, gjatë marrëveshjes së paqes së Daytonit, sigurisht domethënë kemi pasur biseda me presidentin e Kroacisë, me presidentin e Serbisë, me zyrtarë të lartë, përfshirë këtu edhe presidentin e Bosnjës. Kështu që këta janë disa personave në cilët unë kam folur për ditë. Ndërkohë aty nuk ishte përfaqësues nga Kosova, po as nga Shqipëria. Përpara se sa të fillonim me bisedat e paqes në Dayton, unë kam shkuar dhe kam vizituar Maqedoninë në kuadrin e trajtimit të disa prej çështjeve që kishte ose disa për problemeve që kishte Maqedonia aso kohe. Nuk kam pasur rast që të përfshihem me liderët ose me udhëheqësit e Kosovës. Megjithatë, do them që duke u kthyer përsëri 1998-ës, mund të them tani që kam pasur mundësi që të takohem me zotin Rugova në rezidencën e ambasadorit amerikan. Pra, kjo ka qenë biseda ose takimi im i parë që kam pasur me Ibrahim Rugova, që jam takuar në shtëpinë e ambasadorit amerikan. Jam takuar më pas me të në vitin 1998, në maj të 98-ës, për qenë më konkret. Pyetja. Të përfundojmë me formimin tuaj. Ju përmendët që u caktuat me detyrë në Poloni në vitin 2000. Pas detyrës tuaj në Poloni në vitin 2000, a mund ta thoni se çfarë detyrash tjera keni kryer në karrierën tuaj? Përgjigje. Pas Polonisë, pra jam larguar nga Polonia në vitin 2004 dhe në atë kohë më pas kam shkuar në Kore si ambasador i Shteteve të Bashkuara në Kore. Aty kisha qenë edhe më përpara, sikurse e përmenda në fillim fare të prezantimit tim, do të thënë kisha shërbyer në Kore në vitin 1985 deri në 1988 dhe mbas Varshavës, mbas Polonisë, shkova në Kore në vitin 2004. Më pas, sekretarja e shtetit, Condoleezza Rice, më kërkoi që të përfundoja detyrën time në Kore dhe të bëhesha zëvendës sekretari i shtetit për Azin, që ishte kjo një detyrë e cila filloi në pranverën e vitit 2005. Ajo më kërkoi që të merrja përsipër detyrën e drejtimit të delegacionit amerikan. Në bisedat me koreanët e veriut, detyrë të cilën unë e kreva për 4 vite, nga viti 2005 deri në vitin 2009. Në vitin 2009, administrata e presidentit Obama që erdhi në detyrë, më kërkoi që të shkoja në Bagdad dhe të bëhesha ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Irak, gjë të cilën unë e pranova dhe si rezultat shkova dhe shërbeva si ambasador atje në vitin 2009. Unë u pensionova nga shërbimi i huaj i Shteteve të Bashkuara në vitin 2010 dhe u ktheva në akademi, në botën akademike. Dhe më pas u ktheva përsëri në shërbimin e huaj të Shteteve të Bashkuara në vitin 2022 si ambasador i Shteteve të Bashkuara në Serbi. E kam mbajtur këtë post deri në këtë vit, domethënë deri në janar të këtij viti, pra deri në janar të vitit 2025. Pyetje, faleminderit. Në përvojat tuaja si diplomat karriere, a jeni takuar në mënyrë të rregullt me drejtuesit e shteteve? Përgjigje po. Pyetje, a jeni takuar gjithashtu me ministrat e qeverisë? Përgjigje po gjatë gjithë kohës. Pyetje, a jeni takuar me zyrtar ushtarak? Përgjigje po. Pyetje, a jeni takuar me zyrtar të shërbimit inteligjent të huaj? Përgjigje po. Pyetje, po me aktor jo shtetëror, a jeni takuar? Përgjigje, nëse keni fjalën, nëse jam takuar me njerëz të biznesit ose njerëz të tjerë të kësaj natyre, të qeverive të huaja, përgjigja është po. Pyetje, si diplomat, a ishte puna juaj kryesore që të vlerësonit dhe të dini se çfarë rolesh dhe çfarë autoritetesh kishin persona të caktuar me cilët juve ndërvepronit ose ishit në biseda dhe në kontakte të vazhdueshme? Përgjigje gjatë gjithë kohës. Kjo ishte detyra ime kryesore, që të kuptoja situata, që të dëgjoja me vëmendje, të kuptoja marrëdhëniet e fuqive dhe gjithashtu që të kuptoja atë çfarë ndodhte brenda qeverive përkatëse dhe jashtë qeverive dhe të mundoja që të ndihmoja që të formuloheshin politikat e Shteteve të Bashkuara mbështetur në këtë njohuri që unë grumbulloja. Pyetje, ju na thatë që keni shërbyer edhe në botën akademike. Mund të na thoni se me çfarë lidhet kjo pjesë e përvojës tuaj? Përgjigje, në botën akademike unë u bëra dekan i shkollës ndërkombëtare të Universitetit të Denverit. Kam punuar atje për 8 vite dhe më pas kësaj periudhe u bëra këshilltar për kancelarin e Universitetit të Denverit. Më pas, sikurse kam thënë dhe më herët, shkova dhe kam dhënë mësim në Universitetin e Kolumbisë për një semestër dhe pas kësaj periudhe u ktheva përsëri në shërbimin e huaj të Shteteve të Bashkuara dhe shkova si ambasador në Serbi. A keni post akademike sot? A ushtroni ndonjë detyrë akademike sot? Përgjigje po, jam profesor në shkollën Fletcher, që është shkollë e drejtës ndërkombëtare. Pyetje, faleminderit. Nuk e di nëse mund të shtoj diçka tjetër, dua të them që shkolla Fletcher për diplomacinë është një shkollë e dedikuar për diplomacinë ndërkombëtare dhe të drejtën ndërkombëtare. Pyetje, faleminderit. Lidhur me angazhimin tuaj për çështjen e Kosovës për herë të parë, a mund ta thoni se kur jeni përfshirë për herë të parë, kur i ka përfshirë qeveria e Shteteve të Bashkuara për herë të parë, për të përpjekur për të zgjedhur tensionet në Kosovë? Përgjigje, së pari jam përfshirë nga qeveria e Shteteve të Bashkuara në maj të vitit 1998. Pyetje, kush ju kërkoi që të përfshiheshit me çështjen e Kosovës? Përgjigje. Mora një telefonat nga sekretari i shtetit i asaj kohe, që ishte sekretari i shtetit i asaj kohe në fakt, Madeleine Albright, që më kërkoi që përveç detyrave të mia si ambasador i Shteteve të Bashkuara në Maqedoni, të merrja përsipër gjithashtu edhe postin e të dërguarit posaçëm në Kosovë. Pyetje, si i dërguari posaçëm në Kosovë, kujt i raportonit ju? Përgjigje, unë në këtë rol timin i raportoja sekretares së shtetit Madeleine Albright. Megjithatë, më duhet të shtoj se në këtë kohë Holbrooke ishte shumë interesuar për çështjen e Kosovës dhe më këshillonte vazhdimisht për çështje që kishin të bënin me Kosovën dhe isha informuar pra lidhur me zhvillimet atje. Pyetje, A e kishit kuptuar ju që sekretarja Albright mbështetur në vlerësimet tuaja si i dërguar i posaçëm? Përgjigje po, ajo mbështetur në shumë prej vlerësimeve të mia, megjithatë bazohej edhe tek informacionet e dhëna nga personat e tjerë në terren. Pyetje: Cili ishte mandati juaj si i dërguar i posaçëm për Kosovën? Përgjigje: Në fillim fare, unë e kuptova rolin tim që ne duhet të ofronim një lloj mbështetje ose zgjidhje politike dhe duhet që të ndihmonim për të sprapeshin forcat atje nga dhuna në rritje e mundur. Edhe që në fillim fare, unë jam përpjekur që me kolegët dhe me Departamentin e Shtetit të mund të ndërtonim një plan autonomia në mënyrë të tillë që të rikthej autonomia e Kosovës dhe në mënyrë të tillë që Kosova të kishte vetë qeverisjen e vet. Do të thënë, kjo ishte ideja kryesore, pista kryesore që ne ndiqim me Kosovën dhe me Serbinë. Pyetje: pse ishte e rëndësishme që të përpiqeshit të arrinit një zgjidhje politike? Përgjigje: mendoj se është gjithmonë e preferueshme që të gjendet një zgjidhje politike në vend të qasjeve të tjera, por në këtë rast është veçanërisht e rëndësishme sepse partnerët tanë evropian dhe aleatët, një pjesë e tyre, ishin të shqetësuar për shpërthim të mundshëm të dhunës përsëri në kontinent dhe donin pra shumë këmbgulin që të arrihej një zgjidhje politike. Pra, për këtë arsye kemi punuar ngushtë me evropianët që kemi patur deri në marrëveshjen e Daytonit, për marrëveshjen e paqes. Pyetje: gjatë punës tuaj me aleatët evropian ka qenë diçka që quhej si grupi i kontaktit, apo jo, nëse mund të na sqaroni? Përgjigje: po përpiqem të pres 5 sekonda, por apo nuk po e arrij. Atëherë, grupi i kontaktit ishte një mekanizëm koordinues ku përfshiheshin interesat e Rusisë dhe të Shteteve të Bashkuara dhe të evropianëve. Pra, nuk përfshinte të gjitha shtetet evropiane që kishin interes të veçantë, përfshinte Gjermaninë, Francën, Mbretërinë e Bashkuar dhe më vonë filloi të përfshinte edhe Italinë, sepse Italia kishte interes të madh në Ballkan, që gjeografikisht janë afër Italisë, për ato vendet Ballkanit. Pra, përfshinte edhe përfaqësues nga Rusia, natyrisht Shtetet e Bashkuara. Grupi i kontaktit ishte në nivele të ndryshme, kishte niveli im si negociator, por kishte edhe ministrat e cilët mblidheshin si pjesë e grupit kontaktit dhe diskutonin lëvizjet e mëtejshme për Kosovën. Pyetje: për sa i përket përgatitjes tuaj për punën tuaj si i dërguar i posaçëm, në punën tuaj të përditshme, a përfshiheshin edhe leximi i raporteve të shtypit mbi rajonin, pra, lidhur me rajonin? Përgjigje: po, puna ime përditshme përfshinte leximin e raporteve të shtypit, si dhe koordinimin me palët e tjera të interesuara, ku përfshiheshin natyrisht disa shtete europiane përtej grupit të kontaktit. Pyetja: keni lexuar kablogram të diplomatik të Shteteve të Bashkuara? Përgjigje: po, kam lexuar prej tyre, disa i kam shkruar vetë. Pyetje: a ju kujtohet nga cilat pozita janë shkruar këto kablogram? Përgjigje: janë shkruar nga cilat vende, pra cilat ambasada apo misione diplomatike? Përgjigje: janë shkruar nga disa vende evropiane, sepse ambasadorët atje kishin diskutuar çështjen, kishin diskutuar këtë dhe çështja e Kosovës ishte paraqitur, pra si e pranishme dhe ambasada në vendin e caktuar, nuk bëhet fjalë pra në Evropë, mund të dërgonte një kablogram lidhur me këtë çështje. Pra, ka patur kablogram në numër të madh, për të thënë këtë në mënyrë diplomatike, që disa ishin më të dobishëm, më interes se sa të tjerë. Pyetje: a e keni lexuar raportet e shërbimeve të zbulimit në mënyrë të rregullt? Përgjigje: si pjesë e detyrave të mia, po. Për pyetje: a ishin raporte të papërpunuara apo ishin të rishikuara? Përgjigje: do thoja të dyja. Pyetje, a keni marrë informacion pra nga stafi briefing, pra nga stafi i ambasadës? Përgjigje po, përgjigje pyetje dhe përfshinte kjo dhe ambasadën në Beograd? Përgjigje po, përfshinte ambasadën në Beograd. Por në kohën kur isha unë atje personi në terren, isha vetë unë dhe pastaj natyrisht kemi krijuar një organizatë monitorimi. Pyetje, a keni marrë informacion nga pjesë të tjera të Departamentit të Shtetit dhe Këshilli i Sigurisë Kombëtare? Përgjigje, po. Kosova ishte çështje parësore dhe nëse për shembull sekretari ka pritur në vizitë një ministër të punëve të jashtme nga një vend evropian, shanset ishin të mëdha që një prej pikave që do diskutoheshin ishte Kosova. Pra, dikush nga stafi i sekretarit më komunikon të faktin që ajo kishte bërë bisedë, kishte diskutuar dhe çështjen e Kosovës. Sekretari natyrisht është gjithmonë i përgatitur për të diskutuar disa tema paraprakisht, disa prej këtyre temave përfshinin marrëdhëniet në përgjithësi mes Shteteve të Bashkuara dhe vendeve evropiane, për shembull, por në ato ditë Kosova dukej që ishte një prej çështjeve, mund të ka qenë një prej çështjeve për të diskutuar, dhe të paktën sa i takon Kosovës, njerëzit e dinin se sekretari kishte thënë atë që kishte thënë apo që kishte dëgjuar nga diplomatët e huaj. Pyetje, si pjesë e mandatit tuaj për gjetur një zgjidhje politike, jeni përpjekur të identifikoni pikat e kontaktit dhe autoritetin në të dy anët, pra se anën serbe dhe anën palën serbe dhe palën e Kosovës? Përgjigje, po. E kam bërë. Ishte shumë e rëndësishme që të bisedoni me palë të ndryshme, të cilat do ishin ose pjesë e zgjidhjes apo pjesë e problemit pastaj. Dhe po, kam kaluar shumë kohë në përpjekje për të marrë, për të komunikuar me njerëzit qoftë nga ana pala serbe nga pala e Kosovës. Pyetje nga pala serbe me kë keni punuar? Përgjigje nga pala serbe kam punuar kryesisht me presidentin Milošević dhe ekipin e tij, ku përfshiheshin ish ministri punëve të jashtme dhe në një pikë të caktuar kryeministër, zoti Milutinović. Por nga pala serbe ishte shumë e kufizuar dhe ishte kryesisht Milošević. Po pyetën në palën shqiptare të Kosovës, a gjetët ndonjë që mund të fliste me autoritet në emër të shqiptarëve të Kosovës? Përgjigje, kjo në atë kohë ka qenë një sfidë e madhe. Në disa momente, pra ishte ndërmarrje e vështirë që të gjendeshin njerëz të cilët mund të flisnin me autoritet, se cilët gjithkush kishte një mendim lidhur me këtë. Nuk ishte problemi që gjendej dikush që kishte një mendim, problemi ishte që gjendej dikush që kishte autoritet. Një prej personave ishte natyrisht kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, LDK-ja, që ishte Ibrahim Rugova, ishte patur pra këtë pozitë udhëheqje në Kosovë, edhe pse ishte një pozitë udhëheqje jo formale, po kishte mbajtur këtë pozitë për një dekadë. Si që ua përmenda, u takova me të për herë parë në vitin 1999 në rezidencën e ambasadorit Zimmerman, dhe ai ishte një udhëheqës në Kosovë i mirë vendosur dhe i mirë pranuar. Por përkundër Serbisë, presidenti Rugova nuk ishte personi vetëm me të cilin mund të bisedohej në Kosovë, sepse nuk përfaqësonte të gjitha pikpamjet. Pyetja, mund të përshkruani dallimin në vitin 1998 midis angazhimit tuaj me palën serbe dhe me atë kosovare, sa i takon organizimit, strukturës, vijës, autoritetit dhe vendimmarrjes? Përgjigje që të jemi që të sigurohem që kam kuptuar pyetjen siç duhet, ju doni të dini për vijën e autoritetit në procesin e vendimmarrjes në Serbi dhe të njëjtën gjë në Kosovë, pra, apo në mesin e Kosovë, në mesin e shqiptarëve të Kosovës. Pyetje po, cilat ishin dallimet, pra nëse ka patur përgjigje. Tani në Serbi dhe nuk duhet që të tregohemi ta të tregohemi ashpër me këtë, po ishte vetëm një person me cilin ne komunikonim. Inform, mund të merrnim shumë informacione dhe shumë qartësi nga bisedat në një bisedë me presidentin Milošević. Kjo situatë nuk e reflektoi, kjo nuk pasqyrohej në Kosovë. Në Kosovë kishte diskutime, këto ishin diskutime që kam bërë me presidentin Rugova, por nuk ishin të mjaftueshme që të merr që kishte për të kuptuar në mënyrë të gjerë pozitën e Kosovës. As presidenti, më thasë të presidentit, quaj president se të Rugova kishte titullin si kryesuesi i LDK-s, kryetari i LDK-s, para, por edhe sikur të flisja me të, nuk mund të prisë që diçka të zbatohet, pra duhet të shkoni më tej se kaq. Pyetje, ju përmendët ambasadorin Holbrooke, që kishte një interes në këtë çështje. A mund të na thoni rolin, na tregoni rolin e ambasadorit Holbrooke në këtë periudhë? Përgjigje, mendoj se është drejt të themi se ambasadori Holbrooke ka dhënë një kontribut historik për paqen dhe sigurinë në Ballkan në Dayton, që kishte dhënë këtë kontribut e ndjente ndjenjë i frustruar se Daytoni se vazhdojnë të ishin problemet pranishme në Ballkan edhe pas Daytonit dhe kjo sepse ishin përqendruar në Bosnjë, në Dayton, pra gjatë bisedimin e Dayton, që ishte qëllimi i kësaj konference. Ai mendonte që duhej të angazhohej në një mënyrë apo në tjetër për të ndihmuar Kosovën që të gjinte një zgjidhje. Dhe më dha shumë këshilla lidhur me ato që duhet bëja në Kosovë. Disa prej tyre i kërkova, disa prej tyre nuk i kërkova dhe ai më dha po ai dha gjithashtu këshilla, këshilloi edhe sekretaren Albright dhe mendoj që e njëjta vlen edhe për ato. Disa prej këshillave që vinin nga ai i kishte kërkuar ajo, disa prej tyre jo. Ambasadori Holbrooke ishte jashtëzakonisht aktiv, personazh shumë i angazhuar, kishte mendime të shumta dhe shumë prej tyre ishin mendime të vlefshme, pra në përgjithësi njerëzit u kushtojnë vëmendje atyre që kishte për thënë ai. Pyetja, erdhi ndonjë moment kur Shtetet e Bashkuara inkurajuan zotin Rugova që të taktohej me zotin Milošević dhe nëse po pse? Përgjigje, po. Kjo ishte hera e parë kur ambasadori Holbrooke shkoi në Prishtinë, shkova me të, edhe unë, dhe ne ulëm me presidentin Rugova dhe edhe pse nuk e kishim diskutuar këtë paraprakisht, ambasadori Holbrooke mendoi që do të ishte ide e mirë nëse Rugova do të takohej me zotin Milošević në Beograd, sepse shpresonte që kjo takim mund të dhe do të zgjidhte shumë probleme. Unë du të them që isha shumë më skeptik. Pyetja, ju kujtohet kur unë u ndodhi takimi me zotin Rugova dhe zotit Milošević dhe ku? Përgjigje, kjo ndodhi në Beograd, në presidencë në Beograd. Në fund të majit apo fillim të qershorit. Është pyetje empirike dhe duhet të jem në gjendje të duhet të jem në gjendje të jap datën e saktë për këtë. Pyetje pra në maj apo qershor 1998, përgjigje 1998. Po, kjo ka qenë një herë pasi kam filluar unë në punën time si e i dërguar i posaçëm në Kosovë. Pyetja, ju kujtohet nëse takimi i zotit Rugova me zotin Milošević pati ndonjë impakt apo ndikim në qëndrimin që kishte Kosova lidhur me shoqërinë, reputacionin apo imazhin që kishte zoti Rugova në sytë e shoqërisë shqiptare të Kosovës. Përgjigje, mendoj se është drejt të themi që kjo ishte çështja e analize dhe mendimi për të cilën unë mund të flas. Mendoj se kjo e dëmtoi atë, e dëmtoi zotin Rugova sepse nuk mendoj se kishte mendim të fuqishëm në Kosovë sa i takon takimit me Milošević, fakti që takimi me Miloševićin mund të ndihmonte, pra njerëzit nuk mendonin një gjë të tillë dhe unë kisha rezerva lidhur me faktin që kjo mund ta ndihmonte atë dhe mend vazhdoj të kem ato rezerva nëse kjo e ndihmoi atë apo jo. Dhe ai ishte shumë i shqetësuar për faktin që pra pyetën që ishte ide e mirë kjo apo jo, por nuk donte të gjendej në situatën të dhe në takimin e parë me ambasadorin Holbrooke, nuk donte të gjendej në situatën ku refuzonte një sugjerim të tillë që vinte nga Holbrooke. Pyetje, pati kundërshtim ndaj zotit Rugova në Prishtinë, ndaj vetë zotit Rugova, kundërshtime. Përgjigje mendoj që është e drejtë të them se zoti Rugova ishte udhëheqësi jo formal i gjithë Kosovës dhe mendoj që kundërshtimi ndaj tij po rritej, po shtohej, sepse kishte një lloj përshtypje ndjenje që ai nuk po arrinte progres, nuk po përparonte. Për pyetje, a e dini kush mund të ketë qenë udhëheqësit e kundërshtimit apo opozitës, pra kundërshtimit ndaj tij brenda në Prishtinë? Përgjigje nuk jam në gjendje t'ua them këtë gjë, por mund t'ju them që njerëzit me cilët jemi takuar shpesh ishin shumë të frustruar me zotin Rugova dhe me strukturat e LDK-s. Disa prej këtyre personave ishin me neve në konferencën në Rambuje në vitin në vijim. Pra, zoti Rugova mendoj kishte po kalonte një moment të vështirë për të justifikuar apo për të legjitimuar udhëheqjen e tij dhe ndjenja e arritjes të diçkaje në raport me Serbinë, dhe dua të theksoj kontekstin e kësaj, ishte sepse Bosnja po ecte kishte një mënyrë, një rrugë dalje, pra një zgjidhje për të ecur përpara falë marrëveshjes së Daytonit, ndërsa Kosova ishte akoma e bllokuar. Pyetja, pa mundësi të diskutojnë me intelektualët, siç janë Veton Surroi dhe Rexhep Qosja? Përgjigje po. Dhe është drejt të themi që kishte shumë skepticizëm lidhur me aftësinë e tij për të arritur diçka apo për të bërë përparim në lidhur me këtë pikë. Çështja më njëhershme për Kosovën ishte që të përpiqeshim të krijojmë një republikë e ndarë. Serbët nuk pajtoheshin me këtë sepse ata e konsideronin një republikë të ndarë si një agjendë secesioniste, siç ishin republikat e tjera në pjesën perëndimore të Jugosllavisë, të cilat kishin deklaruar pavarësinë e tyre. Pyetje përveç këtyre çështjeve për cilat ju dha dëshmi sa i takon kritikës dhe aftësisë së tij për të udhëhequr Kosovën, a kishte ndonjë çështje tjetër që shkaktoi këtë kritikë ndaj Rugovës dhe LDK-s? Përgjigje, LDK-ja ishte që entitet politik shumë i mirë organizuar, dhe ishte i financuar, kishte një sistem shkollor paralel dhe ilegal, organizatë edukimi, shkollimi, në mënyrë që fëmijët të cilët nuk pra që fëmijët të mos shkojnë në shkollat serbe, por të shkojnë në një shkollë paralele, sistem paralel shqip. Për këtë duheshin financime dhe ai ka mbledhur financime në vendet e Evropës, në Evropën Perëndimore, ku vinin kryesisht pra këto financime nga komuniteti shqiptar, etnik shqiptar, dhe mendoj që është drejt të themi që kishte shumë kritikë lidhur me përdorimin dhe se mënyrën se si përdoreshin këto fonde. Pyetje, të kalojmë tek kontakti i parë që keni patur me UÇK-në, ju kuj, a e dini nëse dikush apo ndokush që vepronte në emër të Shteteve të Bashkuara bëri kontaktin e parë me UÇK-në? Kur pra ndodhi kjo që dikush, një përfaqësues i Shteteve të Bashkuara pati kontaktin e parë me UÇK-në? Përgjigje, kjo është pyetje e thjeshtë për të përgjigjur, do duhej të ishte kështu, por nuk është në fakt pyetje e thjeshtë. Problemi i madh natyrisht është se UÇK ishte me UÇK ishte paaftësia dhe pamundësia për të gjetur një lider, një udhëheqje aty, për të gjetur njerëz që mund të flisnin me autoritet. Pra Robert Gelbard, i cili kishte mbajtur pozitën që kisha mbajtur unë deri në momentin që ai i tij ishte kërkuar të përqendrohej tërësisht në Bosnjë, që pra bëhet fjalë për majtën 98-ës, ai kishte patur disa takime me shqiptarët të Kosovës në Zvicër dhe kishte dëgjuar se ata ishin përgjegjës të UÇK-s. Nuk mendoj se kjo është e vërtetë dhe edhe nuk ka patur asnjë provë që mund të sugjerojë që ata ishin në fakt të tillë, pra si udhëheqës të UÇK-s. Dhe nuk më kujtohet kush ishin ata, kërkoj ndjesë, por e di që janë bërë përpjekje nga ai, ai ka bërë përpjekje dhe të tjerë kanë bërë përpjekje për të gjetur se kush ishte për të zbuluar, kuptuar se kush po udhëhiqte UÇK-n. Dhe kjo ishte e qartë nga ato biseda se njerëzit me cilët kishte biseduar ishin jashtëzakonisht kishin simpati të madhe ndaj qëllimeve të UÇK-s. Pra që kërku ishte një lëvizje më e shpejtë dhe përshpejtuar drejt pavarësisë, por nuk ishte e qartë fare se ata kishin ndonjë gjë për thënë lidhur me të më shumë se sa dikush tjetër. Pyetje, ju përmendët ambasadorin Gelbard. A në një moment të caktuar ambasadori Gelbard e ju referua UÇK si të organizatë terroriste? Përgjigje po. Dhe kjo ishte pjesë e një disa ngjarjeve në vijimësi që sollën çështjen e Kosovës në një nivel krize. Pra, ambasadori Gelbard, si shumë zyrtarë të shërbimeve të jashtme të tjerë, mbështeti shumë në përvojat të kaluarës. Përvojat e tij të kaluarës kishin qenë në Amerikën Latine, ku ai ishte marrur kishte trajtuar problemet e tregtisë së narkotikëve dhe çështjet e tjera që përfshinin krimin e organizuar. Në një moment të caktuar e bëri një deklaratë të tillë dhe tha se ishte marrur me kishte trajtuar pra çështje të tilla me organizatat e ndryshme kriminale dhe përdori termin terrorist dhe se ai e konsideronte pra UÇK-n si terrorist. Kjo ishte në shtyp, ishte koment që ai bëri për shtypin dhe kjo ndodhi me një herë, pak kohë më pas një incidenti të cilën forcat e sigurisë serbe rrethuan shtëpinë e familjes Jashari dhe për pasojë të gjithë u vranë aty. Kjo ishte një shpërthim i madh i veprimeve armiqësore, pra, pati shumë kritika se lidhur me deklaratën e zotit Gelbard, pra se UÇK-ja ishin terroristë, dhe se kjo kishte një farë mënyre për shpejtuar këtë ngjarje të veçantë, zhvillimin e kësaj ngjarje, pra nga të shkaktuar nga forcat e sigurisë serbe. Dhe në një farë mënyre ndjej se zoti Gelbard, pra Gelbard kishte sikur se kishte dhënë dritën jeshile që kjo të ndodhte. Besoj që nuk ka, duhet të shtoj që nuk ka provë për një gjë të prova për një gjë të tillë, por kjo është sigurisht ajo që është diskutuar, pra se nëse i dërguari amerikan e quan UÇK-n terrorist, kjo në një farë mënyre i jep sinjal serbëve që të bëjnë lëvizje kundër tyre. Gelbard pastaj mori qëndrimin shumë të ashpër ndaj serbëve, pasi bën këtë gjë dhe u përfshi në këtë sulm kundër këtyre njerëzve dhe kjo përfshiu edhe bisedë shumë të ashpër që zoti Gelbard pati me Millosheviqin, me pasojën që Millosheviqi tha se ai nuk donte, dhe kjo pati për pasojë pra që Millosheviqi deklaroi se nuk donte të takohej më me zotin Gelbard. Pra e gjithë çështja në maj filloi me fjalimin apo komentet e zotit Gelbard lidhur me njohurinë që kishte ai të mëparshme nga përvojat e tij të mëparshme për kriminalët dhe terroristët në Amerikën Latine, dhe kjo çoi kulminoi pra në këtë sulm mbi familjen Jashari. Pastaj më vonë Gelbard e korrigjoi këtë qëndrim dhe Millosheviqi refuzoi që të takohej më me zotin Gelbard dhe pra u deshe të ndodhte diçka e tillë e rëndë. Kjo ishte diçka e rëndë që çoi në diçka edhe më të rëndë që shkaktoi vdekje. Pyetje, si pyetje në kontekst, Shtetet e Bashkuara kanë ndonjë proces formal për të emërtuar organizatat e huaja terroriste? Përgjigje, Shtetet e Bashkuara kanë një proces formal për emërtimin e një organizate të huaj terroriste dhe me sa më kujtohet, kjo nuk është bërë asnjëherë në asnjë moment lidhur me UÇK-n. Pyetje, faleminderit. Kur keni patur kontaktin e parë me UÇK-n? Përgjigje që ishte për mua është në verë të 98-ës, ndërsa punoja me stafin tim dhe të tjerë, çështja ishte që të gjenim një zyrtar të UÇK-s apo një grup zyrtarësh me të cilët mund të flisnim lidhur me UÇK-n. Duhet të shtoj që kam punuar për një farë kohe në këtë drejtim pa patur sukses. Dhe ne arritëm në përfundimin pra që nuk ekzistonte një udhëheqje e tillë. Pra që këtu bëhej fjalë më shumë për një grup njerëzish në nivel vendor, që ishte, mendoj, një përshkrim shumë më i saktë i asaj me të cilën po merrenishim ne. Në një moment të caktuar kam shku në Tiranë dhe kam takuar dikë që na ishte përshkruar neve si udhëheqësi i UÇK-s, kreu i UÇK-s. Përfundimi im dhe përfundimi i kolegëve të mi ishte se po, natyrisht ai vepron brenda kësaj lëvizje, por jo, nuk mund të flas në emër të UÇK-s. Pastaj vazhduam të punojmë pra në përpjekje për të gjetur njerëz me të cilët mund të flisnin si përgjegjës për këtë dhe në një moment po shkoni në qytetin e Likovcit, më duhet të verifikoj këtë saktësisht. Por e gjitha kjo ka ndodhur në verë dhe vjesht të 98-ës. Pra përpjekjet tona për të gjetur një bashkëbisedues. Pyetjet që të kalojmë hap pas hapi. Kontakti i parë që ju përmendit ishte në Tiranë. A ju kujtohet emri individit që u takuat me të? Përgjigje, po më dhatë ju emrin, ndoshta do të më kujtohet. A keni një emër? Pyetje, do t'jua lexoj. Deklaratën në pra shënimin përgatitor, përgjigje në rregull. Pyetje, shënim përgatitor që kemi bërë bashkë, dhe përgjigje, ok, në rregull, kërkoj ndjesë. Pyetja është paragrafi 7 dhe ju kërkoj ndoshta ju refreskon kujtesën. Pra ambasadori Hill konfirmoi se informacioni i dhënë në këtë intervistë është i saktë dhe se kontakti i tij i parë me UÇK ka qenë në Tiranë në qershor të 98-ës me Xhavit Halitin. Përgjigje sakt. Jashtë me emër me pseudonim Zeka. Përgjigje sakt. Tani pyetje, a erdhi ndonjë moment, a ndodhi një moment që ju diskutuat me njerëzit e UÇK-s, qoftë në Kosovë apo me njerëzit e UÇK-s në Zvicër, nëse kishin autoritet për të folur në emër të saj. Pra, përgjigje nuk më kujtohet të kem bërë bisedime apo diskutime me UÇK në Kosovë lidhur me grupin në Zvicër. Nuk më kujtohet të kem bërë diskutime nuk më kujtohet pra të kem patur diskutime me shqiptarë të ndryshëm në Kosovë dhe përfundimi ishte jo, këta njerëz në Zvicër nuk janë në përgjegjës të UÇK-s. Pyetje, dhe ju keni dëshmuar lidhur me një takim me UÇK në Likovc, por përpara kësaj, a ka ndodhur në një moment të caktuar që ambasadori Holbrooke është takuar me dikën nga UÇK-ja? Përgjigje, po. Edhe pse do me thënë asaj është egzageruar në atë kohë, ne kemi dalur dhe kemi shku në një zonë që ishte sulmuar nga serbët. Dhe miqtë tanë kosovar donin që ne të shihnim këtë vend dhe të bisedonim me njerëzit aty. Ishte fshat ku mund shkonim duke përdorur rrugën kryesore, emri i fshatit ishte Junik. Dhe ndërkohë që po flisnim me bujqit e ndryshëm dhe të cilët tregonin përvojat e tyre të vështira aty, përballeshin me forcat e sigurisë serbe, një person hyri aty me një mjekër të madhe dhe uniform kamuflazh. Holbrook më tha mua dhe të tjerëve se ai dukej si Che Guevara. Dhe është drejt të themi që ai person, atij personi i pëlqenin media, ne ishim gjithë të ulur në tokë, në dysheme, po pinim çaj dhe po bisedonim me këta bujq shqiptarë dhe ky person hyri brenda dhe s'kishte vend midis me vendit ku ishte Holbrooku dhe me, po e gjeti një farë vendi u ul aty afër Holbrooku, gati në gjunjët e tij, në prehët e tij. Dhe u bë një fotografi aty, se cila pastaj u shpërnda gjithandej dhe dukej sikur Holbrook kishte patur kontakt me UÇK-n. Më vonë pastaj ne kuptuam se ai ishte një pjesëtar i UÇK-s i vetë shpallur, por që nuk ishte udhëheqës i saj në asnjë formë, asnjë mënyrë. Në 3:30 do bëj pushimin e parë. Pra, do bëjmë 15 minuta pushim për të gjitha palët. Pyetje, përmendët në takimin me UÇK në Likovc. Përmendët një takim në Likovc. Përgjigje, po. Pyetje, ju kujtohet kush ka udhëtuar me ju në atë takim? Përgjigje, po. Fehmi, ka qenë një Fehmi, më duket në këtë takim ka qenë një pjesëtar i LDK-s Fehmi Agani. Dy shqiptar të tjerë të njohur, Veton Sërroi, gazetar kanë qenë, ishte njëri syresh, dhe Blerim Shala personi i dytë. Dhe me mua në sediljen e pasme të automjetit të madh ka qenë Tina Kedena dhe Philip Rigger. Nuk jam 100% i sigurt nëse ka qenë Fehmi Agani në këtë udhëtim apo ka qenë në një udhëtim tjetër. Pyetje. Kush janë këto atëherë? Tina Kedena edhe Philip Ricker. Përgjigje. Tina ka qenë asistentja ime edhe njihte shumë mirë Ballkanin. Ishte punonjëse e shërbimeve të huaja aso kohe, sapo kishte filluar detyrën dhe detyra e saj e dytë ka qenë në Beograd dhe ishte shumë efikase dhe ishte asistentja ime. Philip Reader ka qenë zëdhënësi im për shtyp në ambasadën në Shkup aso kohe, i cili më shoqëroi në këto udhëtime në Kosovë dhe më pas njësoj si Tina, bashkë me Tinën, kemi shkuar në Rambuje. Pyetje, a mund të ma thoni pse shkuat në Likovc në këtë rast ju? Përgjigje, me sa më kujtohet, kemi shkuar që të përpiqeshim të kuptonim më mirë kush e drejtonte UÇK-n edhe si t'i joshtim që t'i bënim pjesë të një procesi politik. Pyetje, do t'ju tregoj një fragment të një libri, por fillimisht do ju pyes nëse ju kujtohet që keni dhënë një intervistë të gjatë për Blerim Shalën gjatë kohës që ka qenë ambasador në Poloni në 2002-shin. Përgjigje. Më kujtohet që kam dhënë një intervistë të gjatë. Nuk më kujtohet të ketë qenë më e gjatë. Më e gjatë se ajo që ka shkruar ai më vonë në fakt. Pyetje, do ju lexoj një fragment të intervistës. I lutem sekretarisë të vendosim në ekran DHT 12206 deri në DHT 02372. Në faqen DHT 12274. Now, before we start to review this portion, can you tell us Se ta shikojmë fragmentin. E njihni Mehmet Ajrizin? Përgjigje, jo, nuk më kujtohet. Nuk më kujtohet. Pyetje, në rregull. Atëherë, ta shohim se mbasi ju ndihmon me kujtesën ky fragment. Pretendohet që këtu keni folur ju me Blerim Shalën. Says, Thuhet diku në krye nga mesi, koha po ikën dëm, thuhet. Koha po ikën dëm. Përgjigje, më falni për Hajrizin. Këtu kur thuhet në kur flitet në vetë të parë, jam unë. Mishetiq, po jeni ju. Shikoni rreshti ku fillon time is wasting, koha po ikën, koha po ikën, koha po ikën dhe personat po humbasin shtëpit. Mishetiq, lexoni ju me zë atëherë që mos ta lexoj unë. Well. Përgjigje. Më duhet t'ju them që nuk më kujtohet personi, po më kujtohet që jam përpjekur të formoj një ekip negociues dhe të gjej persona që do të pranoheshin. në komunitetin shqiptar. Dhe mendova se kjo ishte urgjente, sepse kishim një draft autonomi, një dokument që ishte thjesht draft, po nuk po arrinim ta negocionim sepse nuk përfshi askush dhe prandaj do të formonim një ekip dhe të mos ishim në një situatë që të angazhonim persona të cilët nuk do të prodhonin rezultate. Pra, ishte një frustrim i vazhdueshëm që të gjenim persona që të flisnin dhe në emër të tjerëve. Pyetje. Flasim sërish për udhëtimin e Likovcit. Shkojmë në fund faqes. Rreshti i katërt nga poshtë, ku thuhet Mehmeti, pra Mehmeti ra dakord që të përpiqeshim të bënim diçka të nesërmen. Të nesërmen, në vend që të shkonim në drejtim të jugut, shkojmë në drejtim të veriut dhe në një rreth në një rreth rrotullim morëm drejtimin për të shkuar nga Lugina e Drenicës në Likovc. Përgjigje. Sakt. Më duket se shkuam në Shtime, aty kishte luftime. Në atë udhëtim, më kujtohet që Fehmi Agani tha që është provokim prej serbëve ky. Dhe me që automjeti ynë u godit me plumba, ishte fakt, ishte e blinduar fatmirësisht automjeti, po na goditën me armë, po Fehmi Agani tha, në qoftë se ky është provokim, atëherë janë shumë të zotë, kështu që do ta ndërpresim këtu udhëtimin. Dhe ne gjetëm një shtig tjetër për të shkuar në Shtime. Pra, kjo ishte vetëm që të shkonim në Likovc, të flisnim me personat atje, që të përfaqësonin ata një grupim më të gjerë. Shikojmë pjesën tjetër të tekstit, ku thuhet, teksa po vijuam, teksa vijuam rrugën, u pam një eskortë të UÇK-s, na shoqëruan në rrugët me baltë. Mund të shihni me qindra familje me traktorët e tyre, me kamionët e tyre të ngarkuara, me sendet e familjes, të cilët përpiqeshin t'u largoheshin luftimeve. Po ndaloj për një çast. A ju ndihmon kjo me kujtesën pra që është bërë një takim para ose pas luftimeve të serbëve në korrik të 98-ës? Përgjigje, ka qenë pas, pas. Pyetje. Vazhdojmë. Pra, pam me qindra persona, më në fund arritëm në zyrat e UÇK-s, ku pam që ishin më të interesuar në pjesën ceremoniale se sa në gjërat e tjera praktike. Kishin flamuj, kishin roje. Përputhet kjo me kujtesën tuaj? Përgjigje, po, përputhet. Pyetje, vijon. Hym në një dhomë që kishte një tryezë të mbushur në ngjyrë të gjelbërt, kishte pije në qendër të tavolinës, sikurse të ishte ndonjë takim zyrtar që do ndodhte në shtetet e NATO-s dhe personat atje vishnin uniforma. Përgjigje, po, ishte një tavolinë e gjelbërt. Kishte fakt ishin shishe uji mineral. Kish, ishte një përpjekje nga ana e tyre për të treguar që ky është një takim normal me persona ushtarak. Pyetje. Ju thoni, ne ulëm dhe ju drejtova Hajrizit dhe i thash, dëgjo Mehmet, tani është radha juaj, vazhdoni. Mehmeti u kthye dhe tha, në fakt do doja që ta drejtonit ju takimin dhe u mendova me vete. Me që kam ardhur deri këtu me automjet, atëherë po e bëj dhe takimin nëse është nevoja. Përgjigje. Po, po, kështu ka qenë. Dhe më kujtohen fakt edhe gjëra të reja tani, më kujtohet, tani po më kujtohen gjërat, më kujtohet kush ka qenë Mehmeti tani. Mehmeti supozohej se ishte person më aktiv, edhe u mendova se ishte aktiv në takim, por ai në fakt më drejtua mua, sepse askush nuk donte të merrte kurrfarë përgjegjësie, të thoshte diçkaje që mund të nënkuptonte se duhet të përfshiheshin për një dokument që nuk përmbushte objektivat e tyre. Pyetje, pastaj thoni, i bëra kërkesë UÇK-s që ne donim të ristrukturonim qeverinë dhe do na duhej një kryeministër i ri me Mehmet Hajrizin këtu, por qëllimi i vërtetë i kësaj gjëje ishte që të fillonim procesin negociues, të kishim marrë pushim, pra të kishim tamam proces negociues. Përgjigje, po. Sepse situata ishte e tillë. Unë e përmenda edhe Rugovën si president, sepse ekzistonte një strukturë në vetvete. Serbët e thonin që është një strukturë e stisur. Por në fakt për shqiptarët kjo ishte një qeveri, ishte një strukturë qeveritare në pikpamjen e tyre. Pra, ideja ishte që të zgjerohej kjo strukturë qeveritare ku të përfshiheshin grupe të ndryshme, të mos ishte vetëm LDK-ja si grupi vetëm në këtë strukturë. Unë nuk mendova si ishte e gabuar kjo në vetvete, por unë isha më i interesuar që të kisha persona pjesëmarrës në negociata, jo persona që donin thjesht ishin pjesë e një strukture qeveritare që nuk do ta njihte asnjë palë. Ose më saktë, desha të asnjë subjekt i huaj nuk do ta njihte. Pyetje, vijon. Pra, UÇK-ja, personi përgjegjës, Rexhep Selimi, tha, ju faleminderit shumë, do t'ja përcjellim këto shefit të shtabit. Unë i thash, shumë mirë, po mendova se ju ishit shefi i shtabit, prandaj kam ardhur unë këtu. Ju e dini që ne na goditën me plumba në automjetin ton kur erdhëm këtu, hymë në terrene të vështira, u ekspozuam ndaj të shtënave prej armëve, pam refugjat që shkonin gjithandej, dhe ju po më thoni mua tani që nuk jeni ju personi që do merrni vendimin, ai u përgjigj, jo, nuk jam unë. Nuk është nevoja të them se u zhgënjeva unë nga kjo situatë. Dhe unë e pyeta, kur mund ta marrë vendimin tuaj? Ai u përgjigj, mbase javën tjetër. Unë i thash, jo, javën tjetër është shumë vonë. Duhet të veprojmë më me shpejtësi. Pra përputhet kjo me kujtesën tuaj si ka qenë biseda me Rexhep Selimin? Përgjigje, po, në fakt shumë. U acarova shumë kur na thanë që duhet fillimisht më thanë që të takoheshim me një person që do të merrte një vendim, por në thelb askush nuk donte të merrte asnjë lloj përgjegjësie për asnjë diskutim të vërtet. Dhe për ne ishte e vështirë të shkonim atje, u përpoqëm shumë, nuk kisha siguri me vete, nuk më shoqëronte askush, siguria e Departamentit të Shtetit nuk do të ishte entuziaste për këtë udhëtim, nuk do ta miratonte këtë udhëtim, sepse patëm dhe situatën ku e goditën automjetën me plumba. Madje ne nuk e raportuam fare këtë situatë, kur pam shenjat në fund të automjetit që na kishin gjuajtur me armë. Pra, ne ndërmorëm një rrugë të rrezikshme, si nga pikpamja personale, nga pikpamja burokratike, për takuar një person që na tha do e përcjelli mesazhin tuaj. Duhet kuptoni në rrethana të tilla përpiqesh të bësh të pamundurën. Ndonjëherë është frustruese kur mendon që pala tjetër s'po bën të pamundurën. Sepse në fakt do të ishte më e rëndësishme për ta të gjendej një zgjidhje se sa për ne. Mishetiq, ju vijoni më pas dhe thoni, ndërkohë Mehmet Hajrizi nxori një copë letër në të cilën shkruheshin ndryshimet në qeveri dhe përfshihej dhe tërheqja e Rugovës, ose më saktë do të kërkohej që ai të largohej. Ju kujtohet që Mehmet Hajrizi ta ketë kërkuar, të kërkuar largimin e Rugovës në këtë takim? Përgjigje. Unë mbaj mend që kishte shumë frustrim për shkak se kishte monopolin LDK-ja nga pikpamja e shqiptarëve të Kosovës. Dhe kjo u pasqyrua në fakt. S'po e quaj të ashtu quajtur qeveri, sepse për njerëzit ishte një qeveri, por ishte një qeveri që uh, personat LDK mendonin se nuk po përfaqësonte tamam pikpamjet e tyre. Këta persona donin që ta zgjeronin qeverinë, ta shtrinin qeverinë. Unë e mora më shumë këtë si metaforë, për mua kjo ishte për mua ishte rëndësishme të gjenin persona që mund të negocionin lidhur me dokumentin, me projekt dokumentin. Kështu që unë e pranova iden që po përpiqeshim të formonim një qeveri më gjithëpërfshirëse, por problematika e vërtet ishte të kishim ishte e rëndësishme të kishim një ekip negociues i cili do përfaqësonte të gjitha pikat që do diskutoheshin në këtë projekt dokument. Në rregull, po vazhdoj duke lexuar paragrafin e fundit, ku thuhet: Për mua ishte e qartë se Hajrizi nuk ishte në gjendje që t'i drejtoj UÇK-s në atë pikë. Për mua ishte një zhgënjim i madh, sepse kisha punuar shumë që të pranohej ai si kryeministër. Fillimisht mendova se ai mund t'u drejtojë atyre, më pas mendova se mbase do komunikonte me ata pasi ta uh, pasi takohesha me UÇK-n, që në fakt ishte e gabuar. Isha shumë i shkurajuar kur u largova dhe u binda se nuk kishim luksin të prisnim që këta personat. që të gjenin kush është shtabi i përgjithshëm dhe nëse mund të merrnin lejen prej tyre. Ishte e qartë për mua që ne nuk ishim komun, nuk ishim re, raportues në këtë pikë relator. Në këtë pikë më duhet të merrja një vendim strategjik. Në këtë pikë ne filluam të hartonim draftet tona, versionet tona të para të dokumenteve. Në këtë fragment thoni që u larguat goxha i shkurajuar nga takimi dhe u bindët se nuk kishit më luksin të prisni dy për këta personat që të gjenin e të zbulonin se kush ishte shtabi i përgjithshëm dhe nëse shtabi i përgjithshëm do t'u jepte lejen. Në këtë pikë a besonit vërtet ju se ekzistonte një shtab i përgjithshëm përgjegjës për UÇK-n? Përgjigje, jo, nuk e besoja këtë gjë. Unë mendoj se shumë ishte më shumë ishin përpjekje për të treguar që ekziston një ushtri në mënyrën tradicionale, me hierarkinë vertikale. Dhe ishte thjesht një përpjekje nga ana e tyre për të na treguar, sikur na tregonin personat që ekzistonte qeveria, pra ishte një orvatje për të na treguar ne që ne kemi struktura normale politike e ushtarake dhe se ne duhet i merrnim seriozisht. Sido qoftë, sikur se duket në këtë paragraf, ne nuk morëm asnjë gjë prej tyre. Më shumë personat përpiqeshin na tregonin se ishin më të rëndësishëm se që ishin në realitet. Pra, ishte shkurajuese në të vërtet, por më duhet të shtoj diçka që në fakt nuk është tamam e lidhur me pyetjen tuaj. Unë pikpamjet e mia ua bëra të qarta disa personave lidhur me këtë aspekt. Pra ju thash që nuk kam frikë se po kërkojmë diçka që në fakt nuk ekziston. Pyetje, ambasador Hill, në këtë pikë, a mendoni ju se UÇK-ja ishte një strukturë vertikale me organizim hierarkik? Përgjigje jo. Pyetje, i nderuar zoti kryegjykatës, dua të pranohet ky fragment i librit të Shalës. Ballina, edhe faqet që ja paraqita dëshmitarit. Pra, numri është DHT 12206 deri në DHT 02 13 12372 dhe do kërkojmë pranohet faqja DHT 12206 si ballinë dhe më pas faqja DHT 12274 deri në DHT 12275. Defense and Ka kundërshtime nga ekipet e tjera të mbrojtjes? Jo. Prokuroria ka kundërshtime? Paç, jo, nuk kemi kundërshtime. From the range of D. Gjykatësi në rregull atëherë. Nga materiali me numër DHT 12206, DHT 12372, ku DHT 12206 është ballina dhe DHT 12274, 12275 pranohen. Mishetiq po. Pra, edhe ballina dhe fragmentet përkatëse pranohen. Sekretarja e seancës, faleminderit. Ballina dhe faqet përkatëse do të marrin numrin e provës materiale 1D00423 dhe klasifikimi është publik. Mishetiq, faleminderit. Ju lutem tani të shohim një pjesë tjetër të këtij libri. DHT 12206 DHT 12372 në faqen DHT 12292. Faleminderit. And if we scroll down to Shkojmë më poshtë. Ambasadori Hill, kjo është një pjesë tjetër e intervistës, ku zoti Shala ju ka pyetur si në vijim. Në atë kohë, dinit ju kush ishte përgjegjës për UÇK-n? Kush ishte figura më e rëndësishme në UÇK? Ju jeni përgjigjur si në vijim. Të kërkoje personin përgjegjës të UÇK-s ishte e pamundur. Sepse ekzistonin grupe të ndryshme personash, ishte grupi Dukagjinit, ishin persona nga Drenica, kishte komandant të ndryshëm zonash, kishte persona të rëndësishëm që merresh me logjistikën si Xhavit Haliti, kishin persona që merresh me financën në vendet perëndimore. Pra nuk mendoj se kishte ekzistonte një numër të vetëm telefoni satelitor që ne mund ta thërrisnim. Pra ekzistonin persona të ndryshëm, prandaj ishte kaq e vështirë të flisje me këta persona të ndryshëm, ndonëse kur bisedoje me ta, më shumë i ngatërronim se sa u jepnim ndonjë informacion. Pra ne filluam të kuptonim se ekzistonte më shumë se një politikë. Në një farë mënyrë kjo i dha shtys paranojës serbe që SHBA-ja po flet për të nënshkruar një marrëveshje, planin Hill. Por qasja e vërtetë e UÇK-së është të ndihmojë UÇK-n që të kenë fitore nga pikëpamja ushtarake e kështu e kështu. Pra filloi të ekzistonte kjo lloj paranoje. A përputhet kjo me vlerësimin që keni bërë ju për UÇK-n asaj kohe? Përgjigje, po. Ky fragment përputhet tërësisht në fakt me vlerësimin ton sa i takon UÇK-s. Dhe po ashtu pasqyronte në fakt frustrimin ton për faktin që nuk po gjenim një person me të cilin mund të komunikonim. Gjykatësi Gaynor, zoti Mishetiq, ju lutem. Mund të bëni disa sqarime për periudhën kohore kur thuhet në pyetje ajo periudhë, për cilën periudhë bëhet fjalë? Në pyetjen e zotit Shala. Mishetiq po. Ambasadori Hill e dëgjuat pyetjen, për cilën periudhë bëhet fjalë? Përgjigje, besoj fundi verës, fillimi vjeshtës 1998. Gjykatësi Gaynor, faleminderit. Mishetiq, i nderuar zoti kryegjykatës, kërkoj pranimin e kësaj faqe dhe do lutesha që t'i bashkëngjitej 1D00423. Kjo është faqja 12292. Gjykatësi ka kundërshtime, prokuroria nuk kemi kundërshtime. Gjykatësi në rregull, materiali DHT 12292 pranohet, do t'i bashkëngjitet material që sapo pranua. Sekretarja e seancës, faqja do t'i bashkëngjitet provës me numër 1D00423 dhe ka klasifikim publik. Mishetiq, ju lutem tani të shohim videon me numër 129503 deri në pjesën që mbaron me 12 dhe ta shohim nga minuta 37 sekonda e 26 këtë video. Faleminderit. Ambassador Hill, Ambasadori Hill. Do shohim një video të një fjalimi që keni mbajtur ju në Washington në DC, në qendrën Woodrow Wilson, edhe më pas do ju pyes nëse përputhet kjo që keni thënë me atë që ju kujtohet sot, lidhur me vlerësimin për UÇK-n. Përgjigje në rregull. Can we make that a little bit bigger, please, Madam Court Officer? Thank you. We were actually hoping to just show the video rather than the transcript. Do jemi më shumë të interesuar te videoja, nuk jemi të interesuar te transkripti. On the other hand, I don't think there's any one person who would speak for the UCK anyway. So I'm not sure it's that easy to bring the UCK onto the table unless you have a big table. I think the best way to deal with it is to show that the process can succeed, show that the process is moving forward, and as people gain a sense of optimism from the process, they will want to be a part of it and will understand that it is going to lead to better lives. It will improve their, it has a better chance of improving their lives than the continuation of armed struggle. Ambasadori Hill, kjo që thatë në këtë ngjarje, përputhet me vlerësimin që kishit ju për UÇK-n aso kohe? Përgjigje, po. Shumë. Po në kuptimin që ne shpresonim se do të ishte një proces më gjithëpërfshirës. Por kjo do të ndodhte vetëm kur personat të kuptonin se po shkonte në drejtimin e duhur. Pra po, pyetje. Kur thoni që nuk mund ta sjellni UÇK-n në tryez, përveç nëse keni një tryez shumë të madhe, çfarë keni dashur thoni ju këtu? Përgjigje, kam dashur të them që do të kishim mendime të ndryshme, kështu që në një tryezë të vogël nuk mund të kishim një përfaqësues që të përfaqësonte një grup të gjerë, që do të kishim një tryezë të madhe me shumë pjesëmarrës. Mishetiq, faleminderit, kërkoj të pranohet videoja si provë gjyqësore. Gjykatësi ka kundërshtime? Paç, nuk ka kundërshtime. Gjykatësi, në rregull. Materiali si përfundonte, se mbaj mend? 37 e 41 3809 aty përfundoi segmenti. The 3809. Në rregull, pranohet segmenti kohor 37.41 deri në 38.09. Sekretare, faleminderit. Atëherë ky segment i videos nga minuta 37 sekonda 26 deri në 38.09 do të marrë numrin e provës materiale 1200424 dhe klasifikimi është konfidencial, Mishetiq mund të jetë publik. Gjykatësi riklasifikojeni, ju lutem. Sekretarja, faleminderit. Mishetiq. Ambasadori Hale, në verën e 98-ës, zoti Rugova, a identifikoi anëtar nga pjesa e shqiptarëve të Kosovës që të ishin pjesëmarrës në ekipin negociues? Përgjigje. Nuk më kujtohet. Ndodhi në një moment ai nuk hezitonte të jepte emra të personave nga grupi i tij. Nuk kishte shumë vullnet të jepte emra të personave që nuk ishin pjesë e LDK-s, sidoqoftë. Mishetiq, a mund të rifreskoj kujtesën dëshmitarit, ju lutem, gjykatësi patjetër. Ambasadori Hale, në paragrafin 23 të përmbledhjes së dëshmisë suaj, po, 23 është, ju keni thënë si në vijim. Prandaj Hill kontaktoi Rugovën, i cili ra dakord të caktonte anëtar të LDK-s për ekipin negociues, çka e bëri në gushtin e 98-ës. Ai ka ndodhur kështu? Përgjigje, po. Rugova nuk e kishte problem të jepte emra të anëtarëve të LDK-s. Pyetje, a ju kujtohet nëse UÇK-ja po ashtu ju dha emra se kush do të negocionte në emër të UÇK-s? Mund t'ju rifreskoj kujtesën nëse është nevoja. Hill, ju lutem, më rifreskoni kujtesën. Më kujtohet që UÇK-ja ishte e mërzitur për mënyrën se si u frustrova unë për situatën në Likovc. Dhe thanë disa gjëra, po nuk më kujtohet konkretisht se çfarë kanë thënë. Mishetiq, në rregull, atëherë ju lutem të shohim në ekran prova materiale me numër 1D50. If we could just have the English version. Yeah. Të shohim anglishten, ju lutem. Ambassador, Ambasador. Kjo është një deklaratë politike që pretendohet se është shkruar nga shtabi i përgjithshëm e UÇK-s, drejtoria politike, deklarata politike numër 7 me datën 13 gusht 98, përafërsisht në periudhën kur zoti Rugova caktoi anëtarët e LDK-s. Shihni ju lutem paragrafin e tretë nga lart. Thuhet, Shtabi i përgjithshëm e bën të njohur publikut se bën publik se Jakup Krasniqi, Xhavit Haliti, Bardhyl Mahmuti, Hashim Thaçi, Faton Mehmetaj dhe Sokol Bashota janë përfaqësuesit politik të UÇK-s. Dalja publike e përfaqësuesve politik të UÇK-s lehtëson bashkërenditjen e veprimtarisë politike në rrafsh kombëtar. Më pas të paragrafi fundit thuhet, me qëllimin e shpejtimit të procesit të krijimit të institucioneve të Kosovës, Shtabi i përgjithshëm i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës i jep besimin e plot Adem Demaçit që të marrë rolin udhëheqës në këtë proces. Që Ushtria Çlirimtare e Kosovës, duke qenë jashtë çdo ombrelle partiake, kërkon nga Adem Demaçi të tërhiqet nga veprimtaria partiake. Ju kujtohet kjo deklaratë? The umbrella. I don't rec- Përgjigje. Nuk më kujtohet, jo. Nuk më kujtohet. Adem Demaçi përpiqej të fliste shpesh në emër të UÇK-s. Dhe besoj se kjo është një përpjekje për të sqaruar më shumë rolin e tij pranë UÇK-s. Por më kujtohet shumë mirë kjo situatë, por në kuptimin që UÇK-ja e dinte se ne ishim shumë të zhgënjyer me paaftësinë e tyre për të na dhënë emrat e personave që do të ishin në ekipin negociues, dhe kjo ishte një përpjekje nga atyre për të na treguar që po përpiqeshin. Por unë mendova më shumë që kjo ishte një komunikim për publikun. Gjykatësi gati për pushimin, më ishte çdo një pyetje. Ambasadori Hill, kjo deklaratë është rreth 3 javë përpara deklaratës që sapo pam ne, që bëhet ju në qendrën Woodlow. Në këtë kontekst, bazuar në përgjigjen tuaj të fundit, a mund të na thoni atëherë sa e besueshme ishte për ju kjo bisedë? Pa që kundërshtoj, sepse dëshmitari tha mas më kujtoj deklarata, gjykatësi pranohet kundërshtimi, Mishetiq. Në rregull atëherë. Në një prej këtyre emrave që përmenden në këtë deklaratë, ju thoni një gjë deri në 4 shtator? I konsideruat ju këta persona? Në 4 shtator si persona që flisnin në emër të UÇK-s? Përgjigje. I njoh disa prej emrave, po nuk mendoj se kam folur në emër të UÇK-s. Dhe vetëm në 99-ën patëm vërtet përfaqësues ku u kuptua që fakt situata nuk ishte vijuar më tej. Gjykatësi, do të bëjmë 15 minuta pushim, do të kthehemi pas 15 minutash dhe do vazhdojmë deri në orën 5, sikurse ju thamë edhe më herët. Dëshmitari, faleminderit. You may leave. Yes, follow her. Ju lutem shoqërojni? Dëshmitari, vetëm mund të bëj pushim. Gjykatësi, jo, duhet dilni ju i pari nga salla. All right, we're adjourned for Në rregull, bëjmë 15 minuta pushim. Sekretarja të gjithë më kohë.